Club FM. Vazhdojmë me Denisën, e cila tha për binjakët që do të kenë lek, Niko më premtoi që do më çojë me pushime dhe gjëra si këto. Po ku dush ti? Po, do ta zgjidh një hartën, hartën. T'i jap gojën. Po Denisa, çfarë po, përfiton me që do ta shpërblej? O zemra. E shpërblej, un kam zarfa të veçantë për Denisën. Oh, nice then. Jemi tek Gaforja. Po, jemi te unë. Jemi tek ty, jemi tek Klei Kraja. Te mami im. Te Olti Curri, Rozana Radi. Babi, të Kush është tjetër Gafore? Shumë njerëz që na rrethojnë e na duan të mirën, edhe pse neve kemi dhe një në ju nxim jetën atyre. Edhe Rama, po. E kemi Gafore. Po. Gaforja si parashikohet, Denis? Uh, gaforja kalon periudhë të vështirë, ka kaluar më themi periudhë të vështirë, prandaj tani futet në fazën ku në qoftë se është i aftë ose mm -hmm. e mhm. aftë, arrin që të përfitojë nga situata. Një, përfiton për të ardhur materiale sepse kemi një rritje vërtet shumë të madhe në këto momente dhe kemi mundësi për të ditur vlerën tonë dhe si rrjedhojë ta kërkojmë atë. Mm -hmm. Duhet të jemi shumë të përgjegjshëm edhe në mënyrën se si komunikojmë, por edhe në atë çfarë kërkojmë. Për më tepër, nuk duhet t'i lejmë gjërat pas dore në lidhje me shëndetin tonë fizik. Kjo sepse në këto momente për shenjën gaforre gjithçka po zmadhohet mm -hmm. dhe mund të zmadhohen dhe probleme, sidomos në për gjithë personat që e teprojnë me ushqimin, gjatë asaj periudhe mund të kenë vërtet probleme të, në vartësi të ushqimeve të tepruara. Mm -hmm. Si mund të jetë kjo diabeti apo e gjëra të tjera që kanë të bëjnë me këto tema. Por shenja e gaforës është një ndër shenjat që ka më tepër fat në këto momente, që shenja gjatë gjithë periudhës së verës do të kemi ndryshime të shumta, sidomos në lidhje me çështjet sentimentale. Është një okay. shenjë që ka një prioritet më të madh këtu. Mhm. Mm para do ketë the po. Di... Uh, para e thash. Dëgjove në fillim po. Dëgjove Rozana Radi, një palë pushime Niko, një palë i po. pres nga ty, se Lejin e kemi çuar me pushime. Me pushime Lej është në punë. Lej me pushime on top është në punë. Uh, tjetër gjë specifike për gaforen që po, duhet të kemi parasysh? Tjetër gjë specifike për gaforen, të gjithë personat të cilët dëshirojnë që të bëjnë dokumenta për të dalë jashtë shtetit ose për të rregulluar diçka në lidhje me trajnime, mm -hmm. në mënyrë që të kenë edhe mhm. karrierën më tepër në vijë, është një ndër verat më pozitive, pra nuk do të këshilloj që ta harxhonim shumë me pushime, siç e thatë edhe ju, do të këshilloj më tepër që të investojmë tek jeta jonë profesionale. Okej, okay, super gaforja. Tani po. kemi Luanin. Aha. Si janë luanërit? Po. Atëherë, Luani ka një verë ose më themi pjesa e fundit e vitit, se që fillon që nga vera tani, që nga data 30 qershor, është një periudhë ku shenja e Luanit ka mund të ketë rritje shumë të madhe sepse ka një zgjerim shumë të madh që vjen nga Jupiteri që kalon tek shenja e tij, por nga ana tjetër kjo vjen nëpërmjet sfidave. Duke qenë se i njëjti Jupiter do të ketë një kënd negativ me Plutonin. Prandaj edhe nëse ne jemi impulsiv, një, dhe nëse biem pre egos tonë, pra jemi krenar aty ku nuk duhet të jemi, do t'i mhm. prishim vërtet shumë punë vetes. Puna do të prishim në lidhje me marrëdhëniet afatgjata, po ashtu edhe në lidhje me karrierën. Këtu do të krijojmë disa balanca ku ne mund të shkëlqejmë, por në të njëjtën kohë duhet edhe të dimë se si të ndihmojmë njerëzit që kemi rreth rrotull në mënyrë që të mos kemi probleme. Nga ana tjetër, pika ku kemi fat që vjen pak a shumë vetvetiu, është për për të krijuar lidhje të reja. Në këto momente shenja që nga verë e favorshme po, në përgjithësi për, për sentimentale po. është për të krijuar lidhje, për të martuar, për të bërë fëmijë, është një verë fantastike. Fantastike, po. Është mund ta përdorim në atë aspekt sepse është uh, vera e të resë kjo. Mhm. Mm po. Nice. Prandaj dhe, duke qenë se jemi dhe gjatë retrogradës së Mërkurës, do të jemi më mirë të themi shumë shpejt, dhe do të kemi rikthime nga eksat, Këshilla ime do të ishte që, jo me eksa, me next domethënë. Next, Luena. Lajm i keq që jo, nuk është, nuk është, nuk është. Lajm i keq. Është lajm i mirë. Është pra, zgjedhje. Është next, Luenar, të dashur, mos e ktheni kokën pas. Vetëm për Luenarit është. Është e vlefshme për të gjithë. Për të gjithë mund të po, po, kemi, po, domethënë. Larg nesh, larg nesh. Jo, jo, jo ex, po next. Next. Okej. Okay. Uh, çfarë duhet kenë uh, Kujdes. Ja, në përgjithësi. Shenja e Luanit në përgjithësi duhet të kenë kujdes që të mos e teprojnë me aktivitetin fizik. Pa duhet të jemi shumë të vëmendshëm këtu. Kemi probleme ose mund të kemi probleme nëse ekzagjerojmë me sistemin kardiovaskular, prandaj duhet të jemi të vëmendshëm. Të vëmendshëm Luenar. Jemi tek Virgo. Virgjëresha është pikërisht tani. Virgjërusha ti them, disa... se janë kështu si të mil. Kam disa uh, njerëz. Dhe unë. Në jetën time. I shërbejnë njerëzimit. Po, vërtet. Kam tre njerëz të rëndësishëm në jetën time virgjëresha dhe i dua fort. Më po, kanë ndryshuar shumë konceptin e jetës. Edhe unë i dua shumë. Mm -hmm. Do të arrijnë që të na tregojnë disa detaje që ne e kemi të pamundur t'i vëmë re mm -hmm. dhe na mbështesin vërtet shumë. Është shenja që mua, një ndër shenjat që më pëlqen më shumë, shenjat e tokës në përgjithësi kam një simpati, po siç po e vini re. Je e ujit, ne të ajrit. Më tokëzojnë. Okej. Okay. Ne të ajrit s'na ka dhe Ne duam zjarr o zemër, zjarr aty. Mm -hmm. Për bisedime normal shumë pëlqen ju. Po. Binjakët janë enciklopedik, kush nuk i pëlqejnë. Okej, Niko. Okej. Di për këdo dhe gjithçka. Po. Po, uh, Virgjëresha? Uh, shenja e Virgjëreshës, uh, faktikisht për jeta ose kjo periudha negative për shenjën e Virgjëreshës do të mbarojë fiks në datën uh, 18 gusht. Pas kësaj do të largohet nyja jugore e hënës, e cila na sjell probleme e sfida në jetën tonë, do të largohet, do të kalojë tek shenja e Luanit. Prandaj dhe për ta do të futet tashmë në periudhën ku mësimet e kemi marrë, të arrijmë tek zbatimi. Për këtë arsye edhe sistemi, bota, Zoti i ndihmon në mënyrë që të arrijnë këtë. Ndikime më të mëdha dhe më pozitive që kemi në këtë moment tek shenja e Virgjëreshës do të jenë në lidhje me realizimin e ëndrrave dhe të qëllimeve të tyre. Kjo është deri në datën 18, do të këshilloj që ta përdorin pas kësaj. Në qoftë se e kemi të përcaktuar do ta zmadhojmë dhe më tepër, por në qoftë se nuk e kemi të përcaktuar, mm -hmm. do të na duhet që të ndryshojmë komplet drejtim. Prandaj, të jemi shumë të kujdesshëm në vëzhgimet tona, ka rëndësi. Uh, është e vlefshme si në lidhje me çështje sentimentale, por më tepër në këto momente kemi ndryshime në lidhje me karrierën. Kjo do të thotë që për shenjën e Virgjëreshës në këto momente kanë aftësi që të gjejnë karrierën që ata ju bëjnë më të lumtur. Pra nëse dëshironi të ndryshoni, është fantastike si periudhë. Mm. Marrin një ndihmë shumë të madhe sepse kam vuajtur shumë për ripërsëris dhe kjo do të thotë që në këto momente kanë mundësi që të ndryshojnë dhe të realizojnë jetën e tyre ashtu siç duan. Për sa i përket çështjeve sentimentale, këtu dua të ndaloj pak. Aty më rri. Po, po. sidomos shenja e Virgjëreshës që ka pasur lidhje problematike në të shkuarën, ekziston aktualisht në lidhje problematike ose ka një kohë të gjatë që nuk është brenda brenda një po lidhje. Po mendojmë për të njëjtin mhm. person. Mm -hmm. Ka rilindur ai person. është fiks fiks në fiks në atë fazë. Mm -hmm. Është fiks në atë fazë që rilind, gjen personin e tij të jetës, personin brenda me të cilin ndihet mirë, një person. E mbyll këtë lidhjen toksike që ka. Aman të lutem po. thuaj po. E po, mbyll po. Niko, nuk ka mundësi. Nuk do sakrifikoj pula më. Jo, jo. Prandaj nuk kam funksionuar se ka qenë pula. Okej. Okay. Dhe diçka më e madhe. Do me thënë, jemi në rrugë të mirë, po, jemi në rrugë të mirë. Uh, mund të, do me mund t'ju hapen shumë sytë gjatë retrogradës së Mërkurit, që do të jetë tani nga data 29 qershor deri në 24 korrik. Duan apo s'duan ata do të përballen, do t'ju përplasen në fytyrë, pra të gjitha të vërtetat. Ca gjëra. Po. Mm. Ja binjakët retrogradi i binjakëve bën diçka mirë i Mërkurit. Po, Mërkurit, po sepse, sepse ta përplas të vërtetën në fytyrë, të dhëm, po ti përballesh me po, me të vërtetën. Ju, edhe Virgjëresha është drejtuar nga Mërkuri, Mërkuri. Po, prandaj dhe ju kuptojeni aq mirë. Kështu funksiononi në përgjithësi, ta përplasin. Prandaj mendoj që janë dy pro dy njerëz, paktën për binjakun që nuk kanë probleme me të vërtetën. Jo. Nuk ka. Janë më të vërtetë se ç'duhet. Po, ka edhe njerëz që ja marrin. Të them, të gënjej domethënë. Si? Nuk kanë nerva të gënjejnë. Ose nga që janë Denisa nga që janë harraqër. Po, dhe thonë vërtetën. Dhe thonë më mirë sa të dal bllof dhe nuk mbaj mend se çfarë kam thënë. Them të vërtetën se unë të gënjej për diçka dhe harroj për çfarë të gënjeva. Po, harroj. Jam edhe dhe them përton të gënjej sepse ku i mban mend gjithë ato që ti. Kemi mbetur tek uh, Virgjëresha, pra kemi thënë gjashtë shenjat e para të zodiakut se si do ta kenë këtë verë. Kemi sërish një ndërprerje dhe rikthehemi për shenjat e tjera.